Po ti tani kë do mbash, olla, do Edhe mbash. ka kapelen edhe. Oel, ik na prej live si jena të nejt për merak, mos na çaj karin, Oel Parubi, del për këtu, i tik. Ik merë me tjera, valla. Ik s'kem punë me ty. Okej, okay, të trujt Zoti. Trujt Zoti. Më vllai, ne jena për qef të bo gallata me babajin, babai është u kthy gotën e tretë, të bo cheers për gangun ishte Vllai kjo në baba. mëngjes pira aki, pastaj ja nis me e ver, vlla. Nuk Cristian vorrebbe salutarti. Kristian, Ah. Kjo është 7000 lekë, o vllai, kjo 7000 lekë i fiton një javë, o vllai, çfarë më thua? E Terezit. Po jo, se s'do japësh 50.000 lekë ti adresën e mase, i shive e motrën, o, qa bën ti? Çfarë thu ti nuk është. Po ai puno, 5.000 lekë një adresë, 5.000, 7.000, për zot. Po, po baba, që ke në Instagramin, ti kanë pas bo Instagramin tash. Ula që janë figura. Po babaj, Vlla, do t'ja u bëj disave, nëse të kujtohet, Berluska, kur erdh në Gjermani, isha u bike kështu, dritin e ranë. Ishte direkt në telefon i madh i na 20 minuta, e kupton, i la të tëra aty thjesht me dorë. Erdhi një antar i grupit. Erdhi, u shtu banda, u shtu banda. Ajo ka qenë skena më legjendare, Ka shkryt baba. njoni erdhi ti e ka shkryt njoni erdhi ti Pedropshi. Ka ardhur Karderri jo Pedropshi. O Laçan, na do të bëj moderator vllai, se nuk ka moderatora tani për moment. Jo, mos më Ka bë skena moderator, jo se kam se qef mo. ja u shi dek mi. Po shja u rop, po, qa të them. Kush të qa, motrën në pjell. Po mirë, o la ti, o. Ja, qi varr në robe dhe jam në telepas të hik për Tiranë vetëm tek pull. Koma la Gjiani, jam këtu, jam aty. Targën e parë, targën e parë, targën e parë e kam vu, targën parë e kam vu bole Edhe trapezi. live-in, o Olzo, dhe live-in e fundit, edhe live-in e fundit e bën me vlla, jam. Apo tapo. Gjoni, Nuk e lëre, leja ja. të fjalën dha se këta din vetëm më shku prej makine me po një foto në video, e nuk bëjnë as të kom për të afru, lej atë Allah fële, këta janë trima, Allah, këta ishin trima. Këta ishin trima. Këta ishin trima. Po jo tham tek pull vetëm mi kam. Ç'bërë? Tek pull vetëm mi kam jam. Qa thot njëri është bërë adresë TikTokut si numër pika. Njeri tek Ta 4-5 vetë dhe s'delshin prej makine. Një spitali ushtarak O, shok. ka shumë pacienta të plagos. Ula Gjian, sa është shumë detaje t'i japësh tyre, aq më shumë do të gacmojmë, vlla. Jam aty, jam këtu, asnjëri nuk vjen. Njoni thot Sami Unë jam do Dubai. mosha ka, bera. A gjë që thot njoni o Sami. Sami Dubai, Ah. thot, të përshëndes. Aty që të shajnë, ja u shifsha ata në rob. Po, jeta dorë dorë jeta. Themi ishte të komandu Pironin sot, ata si ngrenë gjonët. O Max, rëpshima të shifshin ma të mirën që e kin listë, o Max. Që e kenë fis, po. Këta që vinë shajnë do kena një gjë të bukur në fis. Ti dhe Abu, ti duket adresa jote është më e Ti ol s'ke hyrë me dy adresa? Po çfarë thuj ti? O vllai, jam të shtu numrin e punës, o shoh, çfarë thuj? I kena bo TikTokun si numër pikash. E, jam të hek për Elbasan. E, kujdes rrugës në autostrada, mon. O sem. E, o sem, nuk po thjet, nuk po Ty, thjet Lacian, shive kënej. Ty, jashtë ta mujt me ta minu autostradën që që kanë bo Falcones. Ty s'ka njeri që të nalë. Ah, nice zemër. Hey, what's up? Urno. Po mu më ka ngel hatri me ty se ke kalu më laqë që s'ke arme më taku për qef. Se më kalu më unë shumë njerëz. E po kum kalu, kum kalu ajrit, jo tokës. S'më kanë gju njëri mu të shajt njëri. Ja, për zotin ke pa gabim, bro. Me qa kam probleme në kësaj. Ja, po të... Letra E, a, po ty, ej, ti mirë, mirë që, që je këtu. Familja ime. Është ardh, është ardh, ai tjetri e tha, ka thonë shefi, muni në me shku me hongër i drejt të kon. Unë i thash, mu s'më ka qu shefi para. Ha, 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 qa, ha, qa jetë, ja. Për besë, tha i kom 10 euro në gjithë, thash, po E, ai 10 euro tjetri- nuk ka drejta, pyete shefin. Ka 10 euro në xhepi. Italia, Italia. Po, po, të ardhë është edhe një Në Itali 15 minuta këtu e ka. Edhe 15 minuta këtu është. E, i gjan, i gjan ka të mira i si i qote porosit në vend. Mi proni parfumat për zotin. Dakor, mur parfum, Ane, po qëna i do kam lek- lanë parfumat aty? Si njerëz. E, e, Po, i kam po, fut po. kasaportër. Po jo, Sa ra, ka nuk djalë? qa thot ky valla, më shave, më nuk të shoh njeri o ti, o Elo, nuk të shoh njeri valla. Këtu. Në si janë nga ata që shajnë me, me timin, kur kena hall. Dhe për mos boni kështu tage ju gjona, vlla. Na lini rahat, vlla. Mos boni tage kështu gjona, kështu shok. Po, a ver, bone, bone, a ver, bone edhe edhe Kevinin, Kevinin moderator se e heka prej këtu i tash erdha nej. Ku është Kevini? Kevini është, Më shkruje. ku je o Kevin? E, Ku jam për zotin, a do, a do të bëjmë i gjanër. E, a një të arë këtë, këtë TikToku për drek, më laq, i paguj unë kreta, ose i hik me vra pranohet pa paguj, Po, pa hajde po, pa po, i po, gjithë. Apo keni, apo keni frikë? Jo, re, Po, vjen po, po. Prit, duhet të ha, po, tani se. Po pse s'bon ato follow? Do ta pyes tam telepas që tha ma mjef mu se jam i famshëm. Nuk të boka më dot më valla. U që nga gocër. Po leja se Igo i mua. Igo i mua, bet, s'ka lidhje fare. Përshëndetje, si jemi? Ja, tani erdhi. Tani erdhi. o. Qa? Po, pra, po. Ja, mirë, ma e bota. Për zotin. Pa më folë ti mu në TikTok. Po, po e bona. ja lypa. E, o Sem, që ishte të shkarku që ashtu sot? Tevi, Tevi është mirë, është u, e ka bo... Do mbaj sa të radarëve ushtarak. Kështu që, Aha, ishin, ja kishin pesht madhe pra. Po, një 25 ton. Ë, të falë, zoti shpirt. Ka ra një ton neve o baba. Të na O, o, bile- baba, o, baba, po 25 ton me ashit për hegër, ba legër. po s'ki, po ne nuk kena nevojë me majt krah. Ky burri i botës nuk ka nevojë për krahët tonë se ky është 20 vjet para nesh, kupton? Ka krah Ne si ky, kemi mbajt ndonjëherë krahun, ne kemi mbajt krahun e të drejtës. Ka krah ky sa të dush. Ne vllai na ka respektu edhe do ta respektojmë deri në fund të botës, deri në fund të jetës, kupton? Nevojë për krah kanë ata andaj. Ky për krah tonë, vëlla, se ne jena nga 30 vjeç, ky është 50 vjeç. Ne kena nevojë për krah të këtij, jo ky për krah tonë, më shok. Po respektin nuk ja udhim poshtë, se s'jena buk shkelsa, e s'jena Do i vemi i thonë çunat e Vlorës se na kanë ardhur baba. Fix. Kështu që respekti me këto që thoni ju, ju më Po janë intriga, orë, si bëjmë intriga intriga që menon ju, ne dim se si njëna vet e çfarë respekti kena për personin, a kupton? Kështu që Ne diferencë na këta kur ka patur për të bërë respektin e kemi bërë dhe pa lek vlla. Si na ka ndihmu, si ka na ka, na ka respektuar ai tjetri aty pa interes, pa e patur me asnjë lloj gjë, pa asnjë lloj interesi vlla. Po çe pyete burr, na ka pas interesa të mëdha, ne, ne s'kena qenë as ne s'kena qenë as Po jena e njëjta anë, do me thënë po jena anë e drejtë, nuk do me thënë që jena në aleancë. Po Thjesht s'ka jena e lidhje- njëjta Po anë. s'ka lidhje ana fare, shok, ne na ka respektuar, ne respektojmë shnet, s'mu Të kalosh atë muhabet. Po Të vllai, kalosh mu atë s'ka thonë muhabet kina e herë, respektit. as. As sha kët, as bo kët, as kthe kët, as mos e fut kët, as mos e fut atë. Fare, Po prandaj e respektoj, o vlla, s'më ka vënë ajo kushte mu ky, o shok. Po, Po e respektoj, vërtet. respektoj deri në fund. Si do E të jetë vërtet. mundi. Ç'më intereson mua shok. Sa has me kam unë, se çfarë do të thonë, ka frikë me ne tabu me Jo, mua. re, po s'kemi nevojë në TikTok që secili kur shka, kush nuk vetë dakord me na njëri që i dalim ne në krah, e kupton ndaj të. S'ka nevojë Po, pari ai që mund të jetë i zoti i hallit. Edhe respekti është ndryshe o vlla, respektohesh për gjë tjetër, jo respekt e TikToku. O çuna kam një Po, kam mesazh humbur bukë atëherë, shok, për kam këtë humbur bukë. njerëzit. Mesazh Kam humbur pozitiv. bukë, Unë jam vlla. kërder, s'm ha kari për në kanë. Kjo mjes për gjumi, i fusi kafe, tham, unë jam kërder. Edhe si jap kuj llogari është. Unë rri me këtë shqiptar. Ja tha njoni që kërderri, ti se 3000 lek bakilja mishit derrit. Po vari më kari, kërder. E po sa i vetë kilja asaj mishi tjetër pa, mirë të deri. Par zotën e por, par zotën, par zotën na ka marrë malli, u bonja 2 muaj, shtu në TikTok na ka marrë malli me bo, me qesh. Unë i Po, natë qa që me desha qesh, me më bo humor. Po s'ka me e, qesh, i po ne natë- mundohen e, o, me, Olf, me kalu mirë. Olsi, Olsi, se jam të hes makinës, i natë që desha me bo humor, tha njoni, tha, e, Na- tha, jena të fol, jena të fol, tha, seriozisht, o shok, pa TikTok kam me kalu kohën me qeshër, qa Na seriozisht. mungon ajo, na, me, na mungon Lungo, periudha di- që jemi futur të tërë në TikTok për të bërë humor, vlla, O Lungo, seriozisht. o Lungo, din nga adresat e, e Haverit se të fut abu. Se këtu është nuk nuk të nuk ka. Na ka marrë malli me boj bisedi, humor e burr. Po humor ose më tani, di- nuk do ta bëjmë vakine tani, po ti fol çik serioz. O Qa sema, serioz? o sema, kam të kërkuj nërë, futja një 3 muaj për shim ose hym TikTok, atëherë do na thojnë, ja, të është jam rregull TikToku. Ke frikë më u fut live me Semin se thojnë, ha, i, e bleti, jo shok, unë futem se nuk më ka ofendu, kurrë më ka respektu për herë. Ama, gjithashtu futem edhe me gjithë, edhe me gjithë Po pse tjerë do që- t'ju japim që- llogari njerëzve me me kë futemi me përshtaten mu. njerëz të mirë, më hoqja mendja. Po Po këta vllai, kështu ne e di se është muhabeti shok, ne ne kështu kena ne gjithmonë, vlla, gjithmonë jena fut më abu, ne edhe gjithmonë do futen edhe si të jetë muhabeti prap do futen. Ne gjithmonë kemi bërë humor o vlla. Po çfarë lidhje ka abu? Në, Ja. E rëndësishme është, e rëndësishme Tani, është që unë tani, personalisht po, njerëzit nuk më u fry, kap. nuk i fry kuj, mi i thonë bak ta ose mirë ja bani këtij. Ai tjetri ka dhënë, ka vazhduar të dhënë deklarata aty vlla, ka pakujt Olsi, ka ka sjell Olsi njerëz nga Po Spanja. i valla, ata janë të Unë me sëmur futën me burg, ndora, o vlla. Olsi, Unë ata kam janë të hase po e- sëmur me ndora, o baba. Ata ishin Unë kam- sëmur me ndora. Unë kam Vari, hase po e kaj. gjen ai gjoa shok do më fusin mu në burg me ato video që ka bua. Olsi Nazari, Olsi Nazari, filani Fisteku, o shok. Edhe Po do vlla, se ashtu ngrihet ai pa Po edhe ilaçe. si po ta kem bo unë këtë gjest, ti pse po e flet për? Ai kam Ti, bo unë ti, ti u privatisht. knov, Pse po e nuk e flet di për me to? ka ke, unë nuk shpjegoj, mish, unë jam karderë gjagj, jam prej Gurbini, shpesha floqit. Shi do, kujt e tham shok e kap der në hap me ke unë, unë s'ja bej marë kërkuj, gjuj ti, shaja ta, ama si të vinë ke unë, janë të arë ke unë në shtëpi burrash. Fujke, hika unë, se jam autostradë. Ike laç. Ik baba, ik. Hika se, se do dal do pres një X5 në gjyrë Ik se më duket kanë ardhur me sniper o vlla, mo na Ato shikon ma ai pru, nga kokë a- kari. ato më pru Semi i X5 gjyrë Florini e 50.000 euro më kartë si ti Edhe kesh një ka allash Floriri. Ika, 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 Semi se pesha ka. Ik baba. E, Olsi, a me, me, me me ku t'jesh i lirë se du me të thonë diçka e burr. Por, por Se thanë njoni, thanë, i person, thanë, më keni pre. Në fakt e kena pre qi unë e ti. Po. E kena pre pak me të thonë drejtën, do të ku të them do ta, do ta kuptosh ti. Që e kena prem? Pa e kena pre na se s'kena takat da. Nuk ishte e, u ankuan dhe çun ata, nuk ishte e tamam ajo, tha, ishte e prerë. Kena takat da, ma e ta, ta shpjegoj kur me, ta shpjegoj kur të më marrësh. Ciao, ju rrit zoti, ju Po do përshëndes. marrë në privat, tha, jo. Jo, i zemë ketë ketë Ola shqiptarëve. Mërimi, po Ciao. çaj intrigash, Ola Mërimi, se ne kena qenë gjithmonë për me për me me i lon punë vetë vëllai këto gjona, po Ka tani intriga valla, ne ishim për qef të karit e jemi për qef të karit, çaj intriga. vëllai jena tu tu tu. As po bëjmë lojra, as kërkojmë na një gjë, kot jemi për respekt. Qa? Ju doni intriga, vëllai, ju doni me u sha, ju Ja doni. duan luqe në byth, Po valla, shok, duan gjithmonë Burra një. nuk qahen, o vllai, unë jam rrit, unë vim nga një familje vllai im që sharja nuk ekziston, o shok. A kupton? Nuk ekziston or vlla. Filmat me të shajtme nuk janë pa ndonjëherë në shtëpinë time, o shok. Portokallia nuk është pa ndonjëherë në shtëpinë time. Po është brez i ri o Olsi ky, është brez i ri këta. Jam rrit me me mënyrë tjetër tjetër, se vlla, edhe kush më respektoi, respektoi deri në fund, o shok. Nuk më inter... O lungo. Na u që trunin ti më burr, të kam fut 10 herë. Haja. Po lungo. Po fute o vlla, se ka qenë orën 4 lungo, vajti ora 5 e gjysë. Po e shty po vlla, po s'vjen o shok. A po po vlla. Lungo. Po lungo, po ti s'ma ke sjell fare mua, vlla, unë ta sjell. Po dërgoj aty o a verdhë ka. Tani e solli edhe. Edhe unë që pari ta kam dërguar 4 herë. Po shyqyr o vlla. Ku e di unë? Jeta është e bukur vlla. Po iki të të ta kap dhemi vdiqa, semi si e si kalon. Mirë, që ka dhemi, që ka dhemi? Vdiqa, vdiqa, kam dy tërë natën. Sa për dhëmbi, tha jo. Ka rënë dhemi, si e dhemi, për zotin e madh. Ja, na, shikoje. Olza, Dhemi, vlla, si e ja. Kur Olzi, je legjendë. Sa bën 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 bën. Po pa, ej, më është prishur poshtë e rrenja, është thyer dhemi dhe është prishur poshtë dhe më është enjtur nofla dhe ka kap koka temperaturë, e kupton? Po po ky tani e gjeti ky që do iki unë. Çka ka ai? Jo, jo, dhemi, them dhemi, tani e gjeti. Po ti Është për rrugë i madhi, është për rrugë, prandaj. la Brazil, a? Po ça do bëjmë Allah, Është ma. Brazil, o. Tani ku do shkosh Brazil, se ka Abu i hotel atje të ta lej suite, ta, ta marrësh për një i muaj. Kush e ka? Abu, Sami, ka i hotel në Brazil. Po, në Rio de Janeiro. Aty e ka, në Rio, bravo. Aty e ka. Je i madh, Olsi, e, Katën e ka të fundit vetë do. mendja, baba. Katën e fundit Një do. sa doj, unë një, një krevat dua jam rregull. Jo, jo, nuk do suite lungo ajo, një dhomë do aty në 10 ditë me gocë. Po jo, shok, si do shkoj ai tani ke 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 Është me gocën 10 ditë, është në rregull lungua. Po vlla, 15 ditë. si do shkoj ai tani ke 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 hoteli pronari, do prezantohet si shoku pronari, do marri tek dhomë, për çfarë po thua? jo? Nuk shkoj ky muhabet, o baba. O lungo, o legjendë. Unë më shenjtur nofla, dhe shikoj. Jo, nuk duket, jo, nuk duket. E. Shikoj themin, hape kamerën, bëhet madhe. Vetëm nuk apo. bëhesh, nuk bëhesh i madh. Jo e. Është bërë vrymë dhemi, është qe, është prishur të rrenja poshtë. Shiri dhaj. Bëje Flori, baba, bëje Flori të më vdesin të. Bëje Flori me E një të vërtet. Flori, vlla. Ti mo. Për zotin. O vlla, unë do, do djek nervi dhe do e le do e bëj Shqipëri. Tu do i thes me lek, di që unë sa kushton Të këtu. vjen në Shqipëri ti lungu, se këta thonë që ti s'vjen në Shqipëri, o shok. Vin do pagoj gjobën ai 2000 euro. Kush vjen, kusha gjobe, vlla? Gjobën kur i ande që të kalojnë ditët. Këta thonë që lungu e ka të nalume në Jo, re Shqipëri. vetë ka thënë ajo, ashtu Se funksionon. thotë, vlla, që tani vi në Shqipëri, vlla, mu mes fjerit. Vin i madhi, vin. Ta thua, vlla, pse, me- pse ti e beson akoma, vlla? Po e ku besoj unë e di që kam Jo, shok. re la, jo, e than ata, jo. Po jo, Jo, re, kush e po, tha? lungo, lungo, zëmra. O, ti ta Pagon gjob, po kalove ditët, pagon gjob Një na sekond se do Olympia. bëj pyetje djali, një sekond. Po pa pa tani, të lutem. Dëgjo çike o Sazari. Unë isha në Shqipëri kur hapa TikTokun isha me një vet në live. Unë vija gjoja për peshk në Seman, kapja peshk. Vdilja në Fier, pse s'kërkonte njeri mua po kërkoj tani që i ka këtej, ma shpjego ti? Po, se nuk ishte peshk i mirë ai. Jo, jo, tani po më kërkoj, jo, jo, e, po më, ishte këta beturinë, se janë, e, Olsi, o, o Semi, të them diçka vlla. Po, Unë kam një problem, kam shumë minje vlla, më nxin jetën. Ata që e sulmojnë, e Më sulmojnë min. sulmojnë. Më, E sulmojnë min. më nxin jetën a vlla, më janë qepur me bukë trasta vlla. Mos lon zoti pa min. Po jo, lungo, lungo. po ata mint, po ata minti, një baba, po janë min kështu Janë- të ardhur na. Gjysma janë nga Fieri, po pshajnë nga motra, nga familja, hapi live. Ja rrezik ju shok. Ja rrezik ju shok. Po Lungo, kjo, kjo, Lungo, Lungo, Është xhelozia. Një sekond, kjo do gjë, me gjë, thonë, gjë. kjo do me thonë që ke fillu mu boj famshëm. Opa, e shef. Ah, ore më Xhelozia. Po se, Po, po e- se, mo, po se, ma bëhet, a bëhet mua bet edhe në për lokale dhe Dubai dhe emri Lungës. Po, për vetë. Ara, po Lungo, ku të them u din çdo kafe të botës bëhet mua bet jot ti s'besoj. Të bëj një pyetje. Po pse do flasi për mua, unë s'kam asgjë. Jam i thjeshtë. Jo, ore, po, po ti nga që je i thjesht dhe kesh dhe je E po vetë. kur shikojnë fukarajnë që ngrët që kokën bëhen të tërë xheloza baba, të kanë vlla. Ë, ë, sa erdhë, shiko sa erdhë, po, shiko sa janë, shiko, rresht. Pa, pa, Ne jemi fukarej, jemi allergji, jo zemra, nuk jemi tipa e Po që. çka se kena çuna këtu, nuk i lejnë çuna. Jo më leri të shkruaj, leri se më bëjnë më të famshëm. Leri mos i blloko vlla. Jo, ore, nuk po sha njeri o vlla. Jo, Vetëm njëri. Osemi, të them, Osemi, të them diçka vlla. Ha, O gala. Osemi, të them diçka vlla. Thuje, thuje. Berlusconi ka thënë keq apo mirë, rëndësishme është flitet për mua. Si e ke dëgjuar këtë në Itali? Kur ishe në Itali, ti, se ti mund t'i kesh dëgjuar, që i kanë bërë një intervistë Rai Unot ajo te kanal. Nëse nuk ka qenë ashtu, është e përkthyer në shqip, po, e, ai është Jo, jo. kuptimi, po. Berlusconi tha, ure vetëm flasi për mua tha. Veni sa më shumë eme, sa më shumë. A, shku, o, pardon. Se më të famshëm do na bëni. Po na. Deri njeri aty o që ditë fortë ti. Pse ke sharë semin e Dubai thoshte. Ore ças po shpikin. E kupton ti vetëm e Ta bëjnë propagandë vetë atë që i nxjerrin vetë, bëjnë një milion propagandë. Po, nuk sa zemër, rrit çik këtu gala, bëj çik blok këtu në që shaj. Na nxin jetën ama, na e që për mi tha mirë se jemi, ke fillu me u bëj famshëm. Je më i famshëm më shok për moment. Më pozitiv. Po vlla, çfarë Jo, do më bëjmë? pozitivi baba, të ja kam thënë dhe unë ditën e parë. Më pozitivi zemra. Po baba, dëgjoj çik tani flasim realitetin. Unë kam ecur shumë TikTok e pranoj, po duhet ta pranoj pa bërë qefin, hiqe si këtë arditin, është një ardit, hiqe këtë mbeturinën, hiqe këtë se ky ka 6 muaj që më ndjek vlla. Më Ja, ziu se jetën. është, është gala këtu, është gala. Se nuk i le mo gala tani, ua, gala është sniper. O, Ulsi, dëgjon ti vlla? Po baba, Jepja një, jepja një dorë, vetëm për dhëmb i thot njeri. Jo, jo, jo që ti them Olsi, po vlla, Olsi, po vlla. Jo, jo, jo them, ja. Po semin e kemi ka tjetër, o çuna, nuk e kemi këtë semin, nuk ju shef semi këtu. Po, E, e di sa i mat, po vlla. Jo, jo, nuk është puna për dorë, o baba, nuk është ai problemi. Jo, po Të baba. ka vlla lexova Po, një baba. koment. Dëgjoj Po ma që, po Allah, baba. për zotin, po ma Allah. Të ka vlla. Se i vend të dhomit djali. O baba, dëgjoj çik mua, o baba, të lutem. Unë vi këtu për respekt se mua Semi më ka respektuar aq shumë sa unë mendoj se asnjëri me ç'pash unë mund të ketë gjujt Olsi tyre, asnjëri si ka gjujt sa mu me ç'pash unë. I ka gjujt Jo, jo, i ka respektuar Semi të tërë, po të respekton të Po, tërë. mbaroj, Nuk e ja, ke ba, den, vlla. Nuk e Ore, ke po, den. Nejse, edhe ty të ka respektuar, po e vërtet, vazhdo. Ore, aq shumë, aq shumë sa gjujtja të ditë të tëra bashkë po them. Po të tëra bashkë edhe më Po çka shumë. thot njeri, sa një gojë e tërë. Po di unë. Po di gjë Je unë. valla. rriti o lungo, je ri s'ke pati o vlla. Po mirë, unë për mua shumë janë valla. Di gjë unë tani valla. Po pra, po po. Jo, janë re, ka gjuajtur, ju ka gjuajtur 20 dhe më janë sy shumë. mit, pastaj Nejse, kundra. po. Po ku di gjë unë valla, unë isha me 100 euro në xhep atë ditë i thua, unë isha Vajte me me dy pikë ty. Po jo, re, për zotin, jo, re, halal, o zemra, nuk është aty. Atë ditë për e qenë, po valla. Ai shumë sa më gjuajti. Për 3000 euro për 1000 euro. Lexoj që komentin, i gjuajti 36 dhëmë, i thot ja. Jo, jo, ja dhemi, shikoj e dhemi, valla, ja. O, ky babaj është legjend. O, dija është legjend. Ma le muhabeti gjysë për Olsi se unë do thosha diçka valla. Ua s'ka për të arritur kur njeri sa t'jem unë TikTok për çaj me Ols Nazarin. Kur Hajde njeri? te live. Po prit ta mbaroj, se aty po vin thon. Ky të ngriqohet, ky bëjë kështu, të fusin intriga, kur s'keni për prish o çuna, nuk thonë lulla, as me Semi Dubai. Nuk i shes unë njerëzit që më respektojnë, në jetë time. Unë e kam, unë dhe në Kolumbi, çunat e Kolumbisë më duan akoma, e di si më tha, ti je besnik tha, nuk i shet njerëzit. Ja, i flas me ulla. Po besa, po besa të ma gjallë, o vllai. Besa, fjala të ma gjallë, respekt, Po. o vllai, se tjerat ikin e vin. Tani unë s'do marr një TikTok nga Semi e të vete unë ta shaj se s'më gjuajti, po jo me një burrë që është burrë, e duhet ta pranoj se tjetri ta ka detyrim ty. Në qoftë se ai s'më gjuan mua, unë s'do të mërzitem se Ore, s'ta ka detyrim njeri, njeriu do ta ndjej që ta bëj diçka. Pse?